Dhe tani miq, radhën e kanë ata të dy të cilët janë duke bërë një punë bindse, janë duke bërë një punë këmbgulse, janë duke bërë një punë të palodhur për të përshtatur me metropolin, për të përshtatur me jetën e Tiranës. Dhe në fakt deri tani ja kanë dalë më së miri. Kam përshtypjen që e kuptuat se për cilët e kam fjalën, prandaj më presim me një duar trokitje të fuqishme. Vinë në këtë moment në sken Nasi Gjymi dhe Fotinia. Vlare. Jallare që, po këshim dal nga liqenjere, pëse na e bërë këtu këtë. Më zuri më duket. Më zuri. Po nëse, më e kanë tra dita e vlare zim gjene. Kante, që ka këta, leta bëj vetë po të sheti. Më zuri, më zuri. Nëse, sa bugur këtu vlare, qas ben frengu. Jo frengu moj, kinezi thuj. Këtë gjuar ti ma dej në Kina. E, nëse, që ke ata hujnë para t'i e vlare? E diu ku shi ka haruar këto. Urdrëva, i kishe Elena tje. O, më vje kesti, mba nasi, s'te umbet gjete e nasi. O, nasi, hajde, hajde. E, motre. Hajde, më lëmën, hajde, po kam dhe unë hujnë para. Paske e latë. O, mullumen, ullu aty se më të prove. Qa kamë? O, mullumen, nuk janë hunë për të rënë qezit, are, vlare. Po, për qëmë? Po, këtare në hunë për të bërë trika, vlare. Qamë? E! Si ato të plakës, me? E, vetëm se e qineze. Plakë qineze? E! Jo, la, që ka bërë qinezi. Qa që erdhish. Erdhi. Ja shami e të dores? Falimderit, vlare. Po mërë vërë gjatë e vlarë? Asgje, për kohë këtende. Ribo për rrëqesh aty. Dhe qa numre jetë e vlarë? S'kam zhjithë njëshin akoma. A qa na gjeti e nëse që më gjeti? Lëmë, lëmë, lëmë. Englisht? Yes. Bravo. Qatë veqës di u, thuj. O nëse, o nëse hikim se kam frikë për kokën të me, nëse më zuri frikë. Qa kjeti moj? Kam frikë. Si me ke friku këtu kjo kam frikë? Qa frikë e ke unë jam këtu me? Qa kjeti? Rina atë që mu be fasulja për kokën të me. Okej, okej. O të do, hamullali, si edhi? Qa po hamullali? E, jam i dyti sot, do pime e birë ka targa ma. Hajde, hajde, lali. Yes. Nase, që nga shqiptarë kjo vlare? U tje mullumen, a i thot yes që thot shqiptarë. Je këtu, letëzo aty, se ke mbaroj me... Ku ka drejt, mëllali? Ku ka kinesë, mëllali?
Jam shqiptar, Ali Dems. Qare? Po, më lali, mas dite vi punoj si kines të kjoj restoranti turk. E po shqyre, vlare, dhe ne shqiptari jemi, do në ndimoj që qi? Qa doni ju për shemull? Po, qa keni ju për shemull? Shtiko. Urdire. Do marrësh një fileto krokodili për dy persona, një salat buburecash të freskët sote, dhe me fund një ëmbëlsir me qumosh të freskët gorile. Po, qa kanë mbyll kopshi zoologjik shu? Po ju, s'që keni për këtu, malali, ju që keni për pacë pilaf. Ha, të lumë, vlare! Edhe dy kosë, edhe dy luke, regull jemi në. Të bemë. Shëqyru, morën veç. Po, milali, si e do pacën, me kom krokodili apo me plonët hipopotami? Ola, në silë qik logarin se duham t'i ikim. Po, malali, dy pjata, dy menu, dy shami, dy shkopin, dy mungojn, dy karige, një tavolin, 22.000 lek. Ka mundësi lekët? Ore, në silë faturën. Qa faturët e hëngër të dheri me 12.000 lek kemi me vetër, nëse... Po, nuk do të paguajnë. Po si do ja bëjmë nësë? Do iki me vrapë, publicitet!